O Zoti mëshirshëm, sot lartësoj duart e mia drejt Teje për më të dashurit e shpirtit tim, për nënën, babain dhe fëmijët e mi. Faleminderit për nënën time, që më mësoi dashurinë, që u lodh për mua, por kurrë nuk më la vetëm. Bekoj duart e saj që më rritën dhe lotët që derdhi për mua. Bekoj, o Zot, babain tim që punoi me mund për ne, që sakrifikoi për dashurinë e familjes. Jepi shëndet, dritë dhe shpërblim për çdo ditë mundimi. O Zot, mëshiroj prindërit tan, ashtu siç na mëshiruan kur ishim të vegjël. Ajet nga Kurani. Dhe thuaj, o Zoti im, mëshiroj ata, ashtu siç ma edukuan mua i vogël. O Zot, ruaj fëmijët tan nga çdo e keqe, udhëzoi në rrugën e drejtë, jepu dashuri për dijen, për prindrit dhe për Ty.